Po, kalim tek Huxha, se tash është patriot edhe kombëtar Huxh Tim Shkupi. Çfarë mendimi keni për Huxhin? Cili Tim Shkupi? Tim Shkupi është një Huxh që po punon për kombin shqiptar. Tim Musa La Marina. Po, La Marina. Oh, më falun, këni këmë thënë në Kairo në Egjipti, të isha Musa La Marina. Pse? Originale ka Musa La Malari, lusha si shohë. Po. Musa nuk lufton, nuk lufton o gjolarët. Musa bën luft me Zotit. Pse? Ka shpalë Zotit. Nuk ka namaz, nuk ka këtë, atër s'ta fukim këtë Kuran. Kolaj që nga musliman të jesh. Shumë lehet që nga. Pa, janë këtu, pa përmendën Kuran, të më thonë namazë i bajrami. Salatu i madudin, inneme, vë salatu l'gjuma, nuk ka gjuma, nuk ka Ramazan, shehru Ramadan e ledhi. Zotit dhe vëtë, si kur e kam pas parit, në kohën a zërti isës, të ademit dhe juve me këmë bëva. Po, qëfër bënë? Kundra, ka shpallë Zotit lukë. Tim Shkupi bënë kufër? Tim Shkupi, po. Se si tali në gjëlarë të i thënë qëfër? Me tali, Tim Shkupi jo bëhë shqiptarët pikon e alia metit, be. Edhe shumë gjëlarë jenë bu, ma përpara... Se se konë shqiptarë ma erëta? Po qëfar dhe me që di vjetë që në bu shqiptarë, si dule alia meti, va që që në zonë se konë në kajrë në timi? Ka që në zonë si mirë. Po, ha? Mirë po, ato fjallë që i folë Tim Shkupi, kur jena student, kur studjojmë, ati i ka met një trak, kemi pas një shok, Gjevat Mustafa. A ka zotë, a s'ka zotë. Në unë i thusha një shoku, doktor Galipi ishte. O po doktor, aji o po për ramet. E u thësha, e u dhu bilajmi në shejtan, kush vinbe? Thësha, vini gjallë u që shejtan për arë. Në nëzete ne, këto fjalli kemi besedu a djetë. Kur buën analizat në universitetet, jo në popull ti. Jo në popull, nuk buën të fjallë popull. Dhe me thonë e ko gabim timi se përmendën kura në gjitha. Gabim, kura në shëja. Me dalë e timi në vjetë, të me mund t'i tregoj. A praranën ti me dalë me timin dhe vatë? Me timin? Po kusha timi, e njofë timin miru, e njofë. Timi, ha, kush e pagun folën? Unë e tira... E kush me pagun tash? E pagun që të shokët e vetë. A unë jam pa rokë. As rokë, së të gjithë. As rokë. Ma mërë se unë e nafija e kim shës. E kini shokë, për në vjetë, e në unë di thamë, gabim e kje, thamë shëqë, a më me zotin, shpalish luft, shumë gjëllarë kanë shpalë, për fundi i fundë. Unë e du Kuranin, që zotin nuk në karaj asë njerë. Po gjëllarët në karaj. Shumë intelektual karaj. Kër jemi të Tim Shkupi, përsëri këna më këthy. Nuk e di e ke po se rastin me po është atë një prift që na dënive shumë muslimanve, është atë Nikola Gjufka, është prift ortodoks. Ska lidhje. E herën e fundit i ka dol një farafire, po unë e di që sa e ka dol prej emisioni të në realisht, edhe prej emisioni të në ka bu bumin matë malë mediatik. Dhe më honë prezentimi ti i por ka qenë të na, edhe bashkë me të kem shku edhe na për manastire dhe qonë të gjithandej, e kohën e fundit i ka dol një farafire dhe me kësha i këka geje, këka homoseksuale. Sa dri, ata iftira, thashune, Naimi këto, a ma burë për kitë Kosovarve dhe të ma që njës Naimi ka qenë burë. Po me atë Naim, gjere dhe bisedoju. Pa. Qëka mëndër? A ma jo me Naimi që janë krej imam i Kosovës. Qëka mëndëni për, a ke posë rast me po? Me cëllë. Me që atë Nikola Gjufkën, ke posë rast me po? Nuk unë pas rast, a ma në islami nuk lejon të folish iftiraja. Ajo është iftira. Minë gjitë njerë, sa? Se, Allahu në Kuran thëtë,